Konsolidimi i vazhdueshëm fiskal, përmirësimet të klimës së biznesit dhe plotësimi i ndekut në aftësi janë tre fushat kryesore të propozuara nga raporti publikuar nga Banka e Shqipërisë me qëllim përmirësimin e gjendjes ekonomike në rajon. Në raportin të paguash taksa, Banka Botërore bën një krahasim të mënyrës së pagesës së taksave, kohës dhe normave të interesit për të gjithë vendet e botës. Në këtë raport, Shqipëria është e 160-ta në renditjen totale, duke qenë larg shteteve të tjera të rajonit, ku më mirë pozicionohet Maqedonia, më pas Greqia për të pasuar nga Mali i Zi. Në vend të parë në renditjen totale janë Emiratet e Bashkuara Arabe. Arsyeja kryesore e kësaj renditje mjaft negative është koha e lartë për të marrë me taksat dhe totali pagesave të kryera. Në përgjithësi, në vendet e zhvilluara koha për pagimin e taksave është përgjithsisht e lartë sesa vendet në zhvillim. Raporti djeshëm i Bankës Botërore për zhvillimet ekonomike në vendet e Europës Juglindore tregon se Shqipëria do të ketë një rritje modeste ekonomike, kjo e bazuar vetëm në eksporte. Shqipëria parashikohet të rritet me një normë pak më të lartë se në vitin 2012 rreth 1.8%, e mbështetur nga një performancë qëndrueshme e eksporteve, thuhet në këtë raport, duke bërë të qartë se sërish vendi do të ketë vështirësi të theksuara ekonomike, pasi shumë sektorë të ekonomisë janë larg performancës së dur apo më saktë në një stagnacion deri në recesion. Deklarimet e djeshme të përfaqësuesve të Bankës Botërore në Shqipëri ishin më të kujdesshme, por nuk kanë ashkaluar faktin e shumë problemeve që kanë sjell nismat elektorale të qeverisë në rastin e amnistisë fiskale apo të legalizimeve. Raporti i fundit për zhvillimin ekonomik analizon parashikimin ekonomik për rajonin gjatë vitit 2013 dhe ofron analiza dhe rekomandime mbi reforma dhe politikat për ruajtjen dhe shtimin e rritjes ekonomike në këto vende.